Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se vini në program. Mirë ka qenë? Mirë, mirë. Më thuaj, si që? Me vapën, po lidhur me temën, besoj se për t'ua futur shqiptarëve edhe mund të bashkëpunojnë ata. Vetëm për këtë, jo për një gjë tjetër? Jo, për gjë tjetër, ata që dy që janë një lloj janë, kështu që s'u vetëm mendja për gjë tjetër, vetëm t'ua futur shqiptarëve. Për këtë jam i bindur që do bashkëpunojnë. Pra gjë tjetër. Kështu, përshëndetje. Ok, faleminderit. Faleminderit Mirupa. Të përshëndes edhe unë për telefonatën.